أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Allahun e falendrojmë, prej Allahun ndihmë dhe falje kërkojmë, salate dhe selame të përzemërta me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam çojmë. I nderuari dhe shumë respektuari xhamat, pikës pari shfrytëzoj rastin që përshëndes nga shpirti dhe nga zemra me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja dhe mëshira e Allahut qoftë mbi ju. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: kush men lem yashkuri nase lem yashkuri Allah. Kush nuk i falendron njerëzit, nuk i ka falendruar Allahun. Pikës pari, pas Allahut azza wa jall, falendroj bashkinë islame e cila na ka caktuar këtu sot në ardhën me i thonë disa fjalë këtij xhamati i cili është rrit dhe edukuar dhe adaptuar me hoxhallar, dietar të lloj-llojit, po Ramazani e ka atmosferën e vet me ndryshu pak gjanat. Pas tyre falënderoj hoxhën e juaj, hoxhën tim, shokun tim, dostin tim, Molla Nuhin, i cili më priti dhe më dha fjalën. Po njëkohësisht edhe hoxhën Hafizin e nderuar, për cilin jo më pak se 40 sa vite njihemi me te, na lidh edhe miqësillëku, edhe vllazëllëku, edhe hoxhallëku, edhe këtë për fjalët të cilët i tha para namazit të iqinis. Duke lutën Allahun azza wa jall, që i madhi Zot gjithëve inshallah, neve si hoxhallar e juve si xhamat, i madhi Allah të na i pranon këtë adhurim, të na i pranon këtë ibadete, i madhi Zot me rahmetin e vet inshallah gjithëve të na gjykon me rahmetin e vet e jo me drejtsinë e vet. Se me na gjyku Allahu me drejtësi na xhenetin se meritojmë, por inshallah Allahu na gjykon me rahmet, edhe me rahmet tina inshallah këtë i në xhenet, ku që ka përgatitën për besimtarët. Vëllezër të nderuar, unë atë çka do ta them tash nuk është ka ju nuk e dini, por vetëm shenjë rikujtimit, pasi që Allahu azza wa jalla thot rikujto besimtarët, sepse rikujtimi shkon në favor të tyre. Atë çka du ta rikujtoj pikës pari vetën tani mas juve, ka të bën me respektin e simboleve të fesë. Respektin e simboleve të fesë. Allahu subhanahu wa ta'ala për këtë çështje thot: "Dhalika wa man yu'azzimu sha'air Allahi fa innaha min taqwa al-qulub." Kjo është kështu thot, kush madhron dispozitat e Allahut, ajo është një shenjë e devotshmërisë së zemrave. Do të thonë, ne si besimtar, këtë din, këto dispozita, këto rregulla çka ne ka pru Allahu në Kur'an, edhe ne ka cekë Resulullah sallallahu alaihi wasallam në sunnet, ne duhet i respektojmë. Unë e kam thonë në xhamin time atje ku shërbej që sa vite. E them çdo xhami, kam e thonë edhe këtu, edhe ka thonë xhallar para meje. Ne duhet ta kuptojmë Islamin si ibadet, nuk duhet ta kuptojmë Islamin si adet. Islami nuk është adet. O gjithë në abaun ala mille. I kena gjithë partë tonë, qështu edhe në qështu përshkëmi si pas hapëve tin. Jo, Islami është ibadet. Pra unë shka rritë që tu, shpresoj të Allah më konë që kjo ibadet. Unë shka lexoj Kur'an që që unë e kam ibadet. Unë shka agjirojt sot që tu, unë e logarit i ibadet. Unë iftarin shka të të hap pak ma vonë e kam ibadet. Unë taravijën, jacijën, e taravijën, e syfirin, e krejt dispozitët cilët unë këto i bajnë të janë ibadet për mua. Nuk janë adet. Duhet të lirohemi na nga vallabe çështo ako në adet dhe na përmbajmë adet. Jo, për adet në sot i lanë. Se në adet e kena pas teri para pak viteve në shatin teme në hodhe, mi pas munët plot me vargët duhonit, tash e lam atë adet, munën, alhamdulillah, që të tërë biznes morëm. Pse, kur më konvenoj më mire, e mora më të smiren. Pra, ne këtë din duhet të logarit me ibadet. Jo adet, sepse Allahu kështu në ka thonën. Pra ata, Imam Kurtubiu, kër e ka komentuar ajetin kuranor, thot,
respektin e dispozitave të Allahut Azza wa Jalla, çka thot, çdo send çka është e caktuar në librin e Allahut dhe në sunetin e pejgamberit është simbol dhe çdo simbol duhet të respektohet. Duhet të respektohet shahadeti, duhet të respektohet namazi, duhet të respektohet agjerimi, duhet të respektohet zakati, duhet të respektohet haxhi, duhet të respektohet iftari, duhet të respektohet çdo send që Allah e ka cekën, unë duhet ta me e respektu. Për shka? Sepse kjo mban mua më të fortë edhe mban më të devotshëm tek Allah Azza wa Jall. Ai i cili i respekton, tash bëni mirë, ai i cili i respekton dispozitat e dinit të Allahut, kjo dëshmon që thotë Allah, fa innaha min taqwa al-qulub, kjo dëshmon se ti në zemrën tonë ke devotshmëri, sepse baza e vendi, përqëndrimi i devotshmërisë ku është zemër. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë e taqwa ha huna, devotshmëria është këtu. Devotshmëria është këtu. Unë nuk shkoj në xhami të më shohin hallkit se unë shkova me fali qinien. Unë nuk shkoj në xhami, unë nuk agjeroj të më thonë se filloni pa agjeruar. Unë nuk bëj iftar të thonë se vallahi filloni po ka para apo ban iftar. Jo. Largohu pikë na. Bane me zemër dhe me shpirt, unë e fali këtë namaz se Allahu e respektoj me këta. Këtë simbolik dinit Allahut. Pra ta, ne kemi kundërshtuar shumë kur dikush i merr dhe ne kundërshton çështjet e fesë. Ne nuk lejojmë qoftë edhe më e vogla. Çfarë më mormi? Misfakun, që të na nuk ka shumë i përdorur, po e dini se çka misfaku. Unë e respektoj misfakun. Pse? Sepse është një prej suneteve të pejgamberit. Domethënë një prej më të voglave. Vetëm se e ka morë Resulullah sallallahu alaihi wasallam, unë e respektoj. E ku vjen namazi, e ku vjen agjerimi, e ku vjen zakati, ku vjen fitrat e haxhit këtu më radh. Pra, të respektuarit e simboleve të fesë, ko ka prej devotshmërisë. Pra ata, Allahu Azza wa Jall këtë din e boni komplet edhe na i mbushi dhe stërmbushi me simbole. Edhe me këto simbole e boni që të jenë të lidhta njëra me tjetrën. La ilaha illallah. Unë e kam thënë edhe uqës dërum, ma shumë se 20-25 minuta nuk e maj ligjratën. Se shkat të psikologët e kanë thonën, se shkat të pronë, ma shumë se 25 minuta më shpërqendrohet sistemi nëror. Së që lodhi kryt. Por, atë që ka ki me thonë e thuë shpejt edhe u kry. Allahu Azza wa Jall, që sa mirë e ka lidh jetën tonë prej lindje të në vdekje. Njëherë sa keve i vogël nuk u lip kur gjo pejteje. Po u lip që ti ka dalë më mësuan. Hinë në kohën e pjekurisë. Allahu ta boni simbolin kryesor para namazit. Shahadetin. Që ti s'mundesh me falë namaz pa e ti shahadetin. A që ka e cek edhe hoqa i ndërum. Pas shahadetit kush? Namazin. Namazin që shë boni? Namazin e boni 5 dit. E lidhi njoni me qetrin. Pas namazin që ka e boni? Namazin e boni 5 dit. E boni gjumon. Kjo e ditës, e boni atë javës, e ban atë vitit, e ban atë jetës. Pra ditës namazin, t'javës gjumon, t'vitit Ramazanin, t'vitit zëgjatin, t'jetës haxhin. Në fund që krejt jeta e jote më ukon e lidh me kane, me Allahun Azza wa Jall. Edhe bëri që si cëlla njona qetës me ndihmuan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ne jemi njerëz. Allahu na ka kriju neve në këtë dunjo. Dunjoja është botë e sprovave. Pra ta dhe Allahu ka zbrit Ademin a.s. këto, të sprovat. Mirë pa Allahu donë prej neve me në këtit e vende jorë. Allahu asë një njeri, ma në menë që të gjeli që po atem, nuk është e re për ju, për përse vetëm për një kujtoj. Asë një njeri Allahu së donë me po në gjehenem. Allahu na ka kriju për në gjennet. Se baba i jonë u kriju në gjennet, apo? Ta një zbritin tokë, ashtë histori e gatë, se minutët po më shkojnë. Mirë, pse zbriti këto? Zbriti këto mi kalu disa ditë. Por një gjuna shka e boni që. Mi boni disa ditë. Edhe në fund shka me boni, mu këthuj të vendi. Ademi, u këthuj të vendi vetë. Po na, imi pita Ademit po. Pa në du mu këthuj të po, pa gjithë të vendi jonë. Që shka thonë Resulullah sallallahu alaihi wasallam, thonë, krejtët keni me hinë gjennet. Krejtët keni me hinë gjennet. Vetëm ata shka nuk dojnë. Ka thonë, ja Rasulullah, kush asha shka s'to me hinë gjennet? Ka thonë, kush më respekton mua, ka me hinë gjennet. Kush nuk më respekton mua, ka më hu me hinë gjennet. Pra ta në shpesh bëjmë apel, o vëllezër,
duhet të jemi sa më afër sunetit të Resulullah sallallahu alaihi wasallam me ka krejta, jo pjesërisht, me ka krejta, për shka që mu kon afër pejgamberit që në ditën e kiametit me ta më kon xhenet inshallah. Se kush e don dhe e respekton pejgamberin këtë dunjë, pejgamberi alayhis salam ka më ndihmu dhe më bësh shefat për ta në atë dunjë. E tash, Allah subhanahu wa taala po na don neve na punë në çun xhenet. E për ata na i krijoi neve këto simbole. Edhe dha urdhër që të respektohen. Pra ndash me ditë vetën që a e ki zemrën e mirë, a se ki zemrën e mirë, këshyre qysh i ki gjendjen tonë me simbolet e këtij dili dhe të kësaj feje. Sepse Allahu kështu dështi. Allahu në këtë muaj të bekuar vëllezër i ka qenë krejta llojet e simbolit të fesë. Qysh o gjithë njëherë më fal? Allahu gjitha simbolet e fesë i ka qenë këtë muaj të bekuar. Edhe me këtë unë e përfundoj. Që ka quen? Se shti tha, dikush dhe shti hoqë këna me zonë, ka dalë, se ta fjallën gjitha. Ata shkjanë ma tri, për shambull, shahadetin, krejtë Ramazan i këmi shahadet. Po, është e vërtet. Edhe agjerimi është i vetëm ibadet i cili i ngërthen, i përmbledh krejta llojet e ibadetit mrena mujit. Për nisme me një nga një, edhe me këtë përfundoj tash. Pra e para shahadetin, a hekmi shahadet në Ramazan? Po, hekmi shahadet gjithë ditën me të shpendor, gjithë ditën të ikë të spija, po. Mirë. Namaz? Po, bojmë namaz. Po qëtër zeqat, mas mirë ti është që ti për zeqat i kur, në Ramazan. Pra ta ju thëmë në vetë-vetës edhe hoxalarve. Hoxalar, gjemot, kushtoni pak rëndësi zeqatit. Në po javën e kalume i thash, mos mu lasdroni me më thonë mu, vallaj be jam borç, vallaj jam minus. Të trektarët kur s'den plus. Milionët i banë plasa, atje prapa është minus. Merni kalkulatorët, merni ato në këshirni, logaritni, edhe, valla unë jam minus. Pse? Po valla ka blen një kerë, se ke blen një kerë 70.000 euro. Po normal që ki mu konë minus, Allah në gjena qoftë. Unë s'fam që kere t'jibë se qatë, më s'fam do t'i kushi. E kanë fjallën që mës t'i bojnë hile fes Allah me shtive të në minus i me hikë zeqatit. Zeqatin, kjo është tim këtë veti. Zeqatin, mësë mirë të janë shtipët Ramazan. Mirë hoqë, qëtërsen, haji, e pa përshë që haji sa Ramazan, kush po thot që haji sa Ramazan? Që dikush dhe ka da se këto hoxalar me mekra, që kja krisi dikon, hini lugave tash. Jo, mësë gut. Haqë, në edhim kun është haqë, ama se vapin e haqët e ki Ramazan. Cëla është ajo? Umrja. Për nga mërë nësë më dhëtë kush e bon një umre në Ramazan, se vapin e ka sukur me e bon një haqë të plot, pa i mungu nga se vapi i haqët. Qërë? Pra, Ramazani, koka i vetësimi ibadet, i cili po i mledh ka krejta llojet e adhurimeve. Po gjihadi, po luftrat më të mira dhe më të forta në konkur, në Ramazan. Jo, ju ka spjeguar që Allah, me sigur po luftën e Bedrit e tjetër. A për shef, dhe më thënë, Allah subhanahu wa taala ka po ti o musliman, ta një jetën me jetu me simbolet, ama në Ramazan i ka mledh krejt, sa që në Ramazan simbolet më të mujet për vinë për fillimit, të mbledh të ushtrit, edhe në fund e ka bo kajmakon e simboleve, pra e ka bo dheqin e fundit. Dheqin e fundit ka dhonë sene shka ku me ditë sa me boti i badete nuk mundesh me e bon me më rinë se vapin e dheqin e fundit. Pra ata ne bojmë apel në për gjematet e lëllojta që o vlezër, sa ka dalim 11 muaj me Ramazanin, pa sa Ramazani është i vleshëm për 11 muajve, qaq është edhe më shumë i vleshëm 10 që i fundit për Ramazanit. E atëre, mos të lejojmë që ki 10 që i fundit, shkoj edhe kjo shkoj, s'kan metë edhe 4-5 dita. Pra, këto net nuk janë të thjeshta, këto simbole nuk janë të leta, se në këto Allahu Azza wa Jalla ka begatu me natën e Kadrit. Në këto Allahu Azza wa Jalla ka begatu me zbritjen e Kuranit. Këto Allah Azza wa Jalla ka begatuar, ka lënë shumë sekrete. A ju kujtohet kur i kanë shpjeguar hoxhallar, kur kanë thonë se çdo vepër e birit Ademit është e vetja vetëm se agjerimi. Pra Allah ka bërë surprizë agjerimin. Këtë dunjë ka thonë ha, gëzohesh në vaktin e iftarit, në rregull. Ama tjetër çka ka thonë ata e kanë lënë sekret. Pse? Sikur çish ke agjeruar këtë dunjë për Allah, që shto Allahu munir sekrete ka me shpërblijen. Allahu na shpërblet ya Rabbul Alamin.
Pse ditën e tjetër të gjykimit kur do ta takojmë, Allahu thotë, ti i cili e agjerove më shef tazi, pa të mundësi të shtëpia jote me pi një gotë ujë, apo me ongë një kashër buk, apo koj diçka une. Çfarë është flat, po çeto baballar, çeto plesht i kemi, se çish kanë agjeru këto më herët. Në çfarë kushte dhe rrethone kanë agjeruar. Thojnë plesht e hekshme thotë, shke ato thatin pi buzë thotë e hekshme likurën thotë, no thashin buzë të punu lloj toke, mirë po një pikë ujë se ka pijen. Për çka? E ka bë vetëm për Allah. E Allah Azza wa Jall. Çfarë sa e ki punën e rond, çfarë e ki është problemin e madh. E kështu që këta e kalon sekret, o vëllai dashur, këtë simbol, çka ti e ke respektuar këtë dunjë, ta dish se Allahu ka me të respektuar dhe ka me ndur shumë më shumë. Për ata vëllezër të nderuar, për ata kam të flasë shumë ala, por mjafton që nëse ne i respektojmë simbolet e Allahut, le ta dim që Allahu ka me në respektu neve. Mos ti neglizhojmë, mos ti lom pas dore, mos të më hajse s'ka gale, mos të bëjmë hajgare, runa zotani me bëjmë hajgare. I kam edhe një 4 minuta, që ta në jeshtë atë temës për i ceki. Edhe një 4 minuta i kam, ka njerë kur po bojnë hajgare me padashje, me sunetet e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Le ta dinë se ata të cilët bojnë hajgare me sunetin e pejgamberit, u rrezikohet imani i tyre dhe dalin për fesë. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. الله thot në surën An-Nur ajetin 63. Çfarë thot? Thot le të kenë kujdes ata të cilët kundërshtojnë sunetin e pejgamberit alayhi salam, se kjo është simbol. Suneti e pejgamberit është simbole. Ata të cilët i kundërshtojnë sunetin e pejgamberit, ata mundet me i godit dhe një sprov, ose i godet dhe një midhimshëm. Abdullah ibn Abbas, djali i miqës pejgamberit alayhi salam, kur e ka shpjeguar fjalën sprov, e ka shpjeguar me fjalën kufër. Pra, pse? Thotë se dënim dhimbshëm Allah nuk jep besimtarit, dënim dhimbshëm i jep kujna, qafirit, munafikit. E kështu që ai i cili po bëj ka hajgare me simbolet e fesë Allahut, rruna Zot po muj ka me dënu me dal për fesë, e mu dënu ashpër për Allahut, me hinë kufër në xhenem atë rruna Zot. Pra, ti nëse s'mundesh me zbatu, të paktën mos e nënçmo. Sepse ke nënçmuar një traditë Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Pra, vëllezër të nderuar, i cakëm disa lloje të simboleve, krejt ajo shka duhet, atë që ka lip për neve, këtë din dhe kjo fe është që ne të jemi të respektueshëm, ne të jemi me zemra të devotshme para Allahut Azza wa Jall. Pra edhe njëherë, ndasht me dasht Allahu Azza wa Jall, bahu prej atyre shka i respekton simbolet e Allahut Azza wa Jall. E sidomos në këto netët e ngelura të këtij muajit, se nuk i dihet wa kemi Ramazan tjetër, s'dihet kush është gjallë, kush është gjallë, vjet kena pas plot çka janë konë gjallë, pas vjet si kemi hiç, edhe në mod ku e di kush e ka rindin, atëherë këto simbole, cilët janë përmbledhëse, të ne po i them, janë përmbledhëse, duhet të i respektojmë. Ta respektojmë namazin, ta respektojmë agjerimin, ta respektojmë zekatin, ta respektojmë fitrat. Mos shkojmë tek ajo me thonë, ha, që o xhallar, po e di fjalët e milletit çka thonë. Jo vëllai dashur, jo vëllai dashur. Sa për hoxhën as të gjithë hapi më sa për izat Zotit. Por ta dim se është një simbol i fesë edhe duhet ta zbatojmë simbolin e fesë, sepse hoxhallarët nuk janë gjë tjetër vetëm se përkthyes. Hoxhallarët janë përkthyes të kësaj feje, bartës të kësaj feje, ndërsa nga vetja s'thojnë kur gjë, se atë çka e thojnë e kanë të buruar në Kur'an edhe e kanë të buruar në Sunet. Allahu Azza wa Jall na kthet në Kur'an, Allahu na kthet në Sunet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allahu na bën për atyre që i respektojmë simbolet e kësaj feje, e inshallah të devotshëm të jetojmë, të devotshëm të vdesim, të devotshëm të takojmë Allahun Azza wa Jall. Krejt pikësynimi jonë është që ne, inshallah, Allah të na pështon nga zjarri i xhehenimit edhe të arrijmë, inshallah, Jannatul Firdausin. Amin, amin, amin. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu min kulli dhanbin innahu al-ghafurur rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin.